Të dashur qytetarë, këtë javë në Hagë të Holandës u mbajt samiti 34 i NATO-s. Ne përshëndesim përfundimin e punimeve të këtij samiti si dhe vendimin unanim të vendeve anëtare të NATO-s për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes në 5% të bruto prodhimit vendor. E vlerësojmë lart edhe rikonfirmimin e vendeve anëtare për zotimin për mbrojtje kolektive që adresohet në nenin 5, si një ndër parimet themelore të NATO-s. Gjithashtu përshëndesim vendimin për mbajtjen e samitit të 36 të NATO-s në Tiranë, në Republikën e Shqipërisë, në vitin 2027. Republika e Kosovës është e palëkundur në rrugëtimin e saj drejt anëtarësimit në NATO. Qeveria e Republikës së Kosovës ka rritur dhe po vazhdon të rrisë investimet në fushën e mbrojtjes dhe të sigurisë me qëllim mbrojtjen e sovranitetit shtetëror dhe të tërësisë territoriale të Republikës, si dhe kontributin për sigurinë evropiane dhe më gjerë. E pikërisht sot, Forcës së Sigurisë së Kosovës ia shtuam edhe 350 rekrutë të ri, gjithsej 2700 pjesëtarë më shumë për ushtrinë tonë në këtë mandat. Siç e dini, në fundjavë shënohet dita e Shën Vidit apo Vidovdan siç njihet, e cila ndonëse ditë me karakter fetar, fatkeqësisht në vazhdimësi është përcjellë me retorikë politike, nxitëse e kërcënuese për sigurinë publike nga ana e Serbisë. Beogradi zyrtar që po përballet me protesta të vazhdueshme e gjithandej të studentëve dhe jo vetëm, po përpiqet që ta zhvendosë vëmendjen diku tjetër. Në këtë përpjekje për të ulur përmasat e protestës antiqeveritare e antiregjim të së njëjtës ditë në Beograd, pushteti në Serbi mund të shfrytëzojë elemente destruktive për të nxitur incidente në Gazimestan. Sipas vlerësimeve të institucioneve tona të sigurisë dhe të inteligjencës, ka përpjekje që tubimi në Gazimestan të jetë sa më masiv. Prandaj janë organizuar grupe serbësh nga Serbia, Mali i Zi dhe Bosnja e Hercegovina që të vijnë në Kosovë nesër. Tradicionalisht, grupet e tilla kanë qenë provokuese, duke bartur simbole nacionaliste serbe e ruse, që bien në kundërshtim me Kushtetutën e Kosovës dhe janë gjithashtu dhe kundër vlerave demokratike dhe evropiane. U bëjmë thirrje të gjithë bashkëqytetarëve tanë, sidomos nga radhët e komunitetit serb, në Kosovë, që të respektojnë ligjin dhe të mos lejojnë të keqpërdoren për qëllime politike. U bëjmë thirrje të gjithë bashkatdhetarëve tanë, që gjithashtu të mos bien pre e asnjë provokimi nga kushdo qoftë në ditën e nesërme. Tubimet për shënimin e Vidovdanit duhet të organizohen në përputhje të plotë me ligjin, jo të shndërrohen në një mjet për instrumentalizim politik nga autoritetet në Beograd, të cilat tentojnë të eksportojnë krizën e tyre të brendshme politike përmes provokimeve në Kosovë, vetëm për t'u paraqitur më pas si kinse mbrojtës të interesave kombëtare të tyre dhe të serbëve në Kosovë, përmes narracioneve propagandistike dhe klero-nacionaliste. Institucionet e Republikës së Kosovës janë të përkushtuara për të garantuar të drejtat dhe liritë e gjitha komuniteteve dhe nuk do të tolerojnë veprime që të cilat cenojnë rendin, sigurinë dhe paqen publike në Kosovë. Ndërkaq sot po mbajmë mbledhjen e 263 të qeverisë. Përpara kemi rendin e ditës nga i cili po i veçoj dy vendime. Në kuadër të memorandumit që kemi me Këshillin Kombëtar Shqiptar do të ndajmë 625.400 euro si mbështetje për arsimin dhe lobimin institucional për shqiptarët në Preshevë, Bujanoc dhe Medvegjë, duke përfshirë bursa për student, mbështetje për nxënësit dhe financim të aktiviteteve lobuese dhe avokuese në nivel ndërkombëtar. Gjatë qeverisë sonë jemi siguruar që lidhja jonë dhe kujdesi për shqiptarët e Luginës të jetë institucional dhe financiar. Ky vendim sot është dëshmia e radhës. Tjetra, me stinën e verës, të gjithë e dimë se vijnë edhe bashkatdhetarët tanë të dashur. Mirëseardhja jonë e parë për ta është në pikat kufitare. Edhe sivjet sikurse viteve të mëparshme, duke filluar nga data 1 korrik, të gjithë bashkatdhetarët që udhëtojnë për në Kosovë me automjete për pasagjerë do të mund të marrin policën e sigurimit falas në cilëndo prej pikave kufitare hyrëse. Policia e subvencionuar, polica e subvencionuar do të subvencionohet për automjetet jokomerciale për pasagjerë deri në 9 ulëse. Për këtë qëllim, sot do të ndajmë 4 milionë euro nga masa mbështetja për mërgatën e pakos së ringjalljes ekonomike. Të dashur bashkatdhetarë, mirë se vini e ju faleminderit që na e gjallëroni vendin tonë sa herë që vini. Tash po vazhdojmë me pikat e rendit ditës për sot në këtë mbledhje të 263, pra duke nisur me shqyrtimin e propozim vendimit për aprovimin e ekstratit procesverbalit dhe transkriptit të mbledhjes 261 dhe të ekstratit procesverbalit të mbledhjes 262 elektronike korresponduese të Qeverisë së Republikës së Kosovës. Këto të nderuar kolegë i keni marrë të gjithë në linkun e materialeve të mbledhjes së 263 të Qeverisë. Nëse nuk keni ndonjë vërejtje, ju ftoj për miratim. Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është shqyrtimi i propozim vendimit për ndarjen e mjeteve buxhetore për zbatimin e masës 4.5, mbështetja e mërgatës pakos ringjalljes ekonomike, ashtu siç e paralajmërova në fjalën time hyrëse. Tani do të shqyrtohet propozimi për ndarjen buxhetore për mbulimin e obligimeve të primit të sigurimit kufitar në shumë prej 4 milionë euro në mbështetje të mërgatës sonë, për çfarë ftoj Ministrin e Financave, Punës Transfereve, zotëri Hekuran Muratin, që ta merr fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër, i nderuar zëvendëskryeministër, të nderuar kolegë. Siç edhe paralajmëroi kryeministri në fillim të mbledhjes, pra sot do të ndajmë vlerën prej 4 milionë euro për të mbuluar koston e polisave të subvencionuara pra për mërgatën tonë të cilët përgjatë stinës së verës dhe pjesën e mbetur të vitit, pra vijnë dhe kthehen në atdhe. Mjetet buxhetore sipas këtij vendimi, pra merren nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve në në nën programin programi i ringjalljes ekonomike me kod 29300, kategoria e shpenzimeve, subvencioneve dhe transfere dhe ndahen pra në nën programin e Thesarit me kod 11200, kategoria shpenzimeve, subvencioneve dhe transfere. Marrë parasysh pra rëndësinë e këtij vendimi, si dhe praktikën e tash tanishme në zbatim e sipër për vitet e fundit, ju ftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit Ministër Murati, e do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika tjetër është shqyrtimi i propozim vendimit për ndarjen e mjeteve financiare për mbështetjen e arsimit dhe lobimit institucional për shqiptarët Preshevë, Bujanoc dhe Medvegjë. Ne e dimë që ata janë sistematikisht të diskriminuar përmes politikave të dëmshme të Serbisë, për shkak të regjimit shtypës atje, përfshirë këtu edhe pasivizimin e adresave që ka për qëllim dëbimin e shqiptarëve nga vendet e tyre. Politikat e këtilla tregojnë qartë se nuk po respektohen as drejtat e njeriut dhe të pakicave, prandaj si qeveri kemi përkrahur e mbështetur shqiptarët në Preshevë, Medvegjë e Bujanoc me buxhet të ripërtërirë çdo vit për projekte të ndryshme në shumë fusha për të ndihmuar nxënësit, studentët, bujqit, por edhe ndërmarrësit. Andaj sot propozoj para jush ndarjen e mjeteve buxhetore për mbështetje të Këshillit Kombëtar Shqiptar në vlerë, siç e përmenda edhe më herët, prej 626.400 euro për mbështetjen e arsimit dhe lobimit institucional për shqiptarët atje, duke përfshirë bursa për studentë, mbështetje për nxënësit dhe financim të aktiviteteve lobuese dhe avokuese në nivel ndërkombëtar. A e don fjalën dikush për diskutim? Meqë jo, ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e katërt është shqyrtimi i propozim vendimit përfundimtar për shpronësim për interes publik pronave të paluajtshme shoqërore të cilat janë të nevojshme për realizimin e disa projekteve të komunës së Hanit të Elezit. Me këtë vendim finalizohet procesi i shpronësimit për realizimin e disa projekteve në komunën e Hanit të Elezit, siç janë rindërtimi i fushës së futbollit, rregullimi i pronësisë për fabrikën e ujit, ndërtimi i qendrës për kulturë dhe rini, si dhe zgjerimi i rrugës pranë terminalit doganor, për çfarë e ftoj zëvendësministrin e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, zotëri Jeton Rakën që ta marrë fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër, i nderuar zëvendëskryeministër, të nderuar ministra, zëvendësministra. Për shpronësimet e pronave të cilat janë prekur nga realizimi i projekteve të Komunës së Hanit të Elezit, me propozimin e Departamentit të Shpronësimit në kuadër të Ministrisë Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Qeveria e Kosovës ka miratuar dy vendime, pra vendimi numër 10 thyepër 238 të datës 18 12 2024 për miratim të kërkesës për shpronësim. dhe vendimin preliminar numër 11 për 251 të datës 12.03.2025 për shpronësim. Andaj pas plotësimit të kushteve të parapara në nenin 11, 44 dhe 45 të Ligjit për shpronësim, i propozon Qeverisë së Republikës së Kosovës të nxjerrë vendim me të cilin miratohet vendimi përfundimtar për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme ish-shoqërore të menaxhuara dhe administruara nga Agjencia Kosovare e Privatizimit, të cilat janë të nevojshme për realizimin e projekteve të mëposhtme të Komunës së Hanit të Elezit, pra rindërtimi i fushës së futbollit, rregullimi i pronësisë për fabrikën e ujit, ndërtimi i qendrës për kulturë dhe rini dhe zgjerimi i rrugës pranë terminalit doganor, zona kadastrale Hani i Elezit, Komuna e Hanit të Elezit. Materiali i propozuar për të cilin kërkohet të shqyrtohet dhe të nxirret vendim nga Qeveria e Republikës së Kosovës është në harmoni dhe përputhje të plotë me dispozitat e Rregullores së Punës së Qeverisë së Kosovës, andaj ju ftoj që ta miratoni këtë propozim. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Raka, e do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e pestë është shqyrtimi i propozim vendimit preliminar për shpronësim për interes publik të pronës paluajtshme pasuri shoqërore Kombinati i Drurit Ferizaj, shpronësimi i cili është i nevojshëm për realizimin e projektit Flows i financuar nga Banka Botërore dhe Ndërmarrja Rajonale e Ujësjellësit Hidromorava. E ftoj edhe një herë zëvendës ministrin Raka që ta marrë fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër. Pas miratimit të vendimit numër 16 për 253 të datës 21.3.2025, Departamenti i Shpronësimit me datë 10 prill 2025 ka mbajt dëgjimin publik në komunën e Gjilanit me pronarët e pronave konform nenit 9 të Ligjit për shpronësim dhe ka trajtuar të gjitha kërkesat dhe ankesat e pronarëve. Bazuar në nenin 4, 9, 10, 44 dhe 45 të Ligjit numër 03 thyepër L vizë 139 për shpronësim të pronës së paluajtshme, Departamenti i Shpronësimit ka konstatuar se janë plotësuar në tërësi dispozitat ligjore, andaj i propozon Qeverisë së Republikës së Kosovës të nxjerrë vendim preliminar për ligjshmërinë e procesit të shpronësimit për interes publik të pronës së paluajtshme pasuri shoqërore Kombinati i Drurit Ferizaj, seksioni i pyjeve Gjilan, zona kadastrale Përlepnicë, që menaxhohet dhe administrohet nga AKP, shpronësimi i së cilës është i nevojshëm për realizimin e projektit Flows i financuar nga Banka Botërore dhe Ndërmarrja Rajonale për Ujësjellës Hidromorava, domethënë sipas tabelave bashkangjitur këtij vendimi. Për realizimin e këtij projekti është e nevojshme që të kryhen procedurat e shpronësimit dhe vlerësimit të pronës për të gjithë pronarët të cilët janë të evidentuar në tabelat e elaboratit të shpronësimit. Duke pasur parasysh rëndësinë e realizimit të këtij projekti, ju ftoj që ta miratoni këtë propozim. Ju faleminderit. Faleminderit zëvendës ministër Raka. Kalojmë në pikën e 6 të rendit të ditës për sot, shqyrtimi i propozim vendimit për emërimin e Komitetit Ndërministror për Shëndetin Njerëzor, Shtazor, Mjedisor, Një Shëndet. Për çfarë e ftoj Ministrin e Shëndetësisë, zotëri Arben Vitin, që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, e nderuara zëvendës kryeministre, Ministra dhe zëvendësministra, më lejoni të paraqes para jush propozimin e Ministrisë së Shëndetësisë për emërimin e Komitetit Ndërministror për Shëndetin Njerëzor, Shtazor dhe Mjedisor Një Shëndet. Sfidat globale si pandemitë, ndotja mjedisore, rezistenca antimikrobike dhe ndryshimet klimatike janë arsyet pse ne po propozojmë emërimin e këtij komiteti Dhe përmes këtij mekanizmi ndërsektorial, shëndetësia, bujqësia, mjedisi dhe sektorët e tjerë të punojnë së bashku. Të koordinojnë ndërhyrjet ndërsektoriale për identifikimin, menaxhimin dhe kontrollin e sëmundjeve ngjitëse, veçanërisht atyre zoonotike dhe ngjarjeve që paraqesin rrezik për shëndetin publik, Të koordinojë dhe rekomandojë masat dhe politikat që lidhen me mbrojtjen dhe promovimin e shëndetit të njerëzve, kafshëve dhe mjedisit, dhe ministritë e linjës janë të përkushtuara që të mbështesin këtë proces me gjitha kapacitetet e tyre dhe të sigurojnë që ky komitet të funksionojë në mënyrë efikase, transparente dhe të koordinuar. Marrë parasysh rëndësinë e formimit të këtij komiteti, ju ftoj për miratim. Faleminderit shumë. Faleminderit ministër Vitia. Atëherë le t'i votojmë radhazi të dy këto pika. Së pari është ajo për shpronësim për interes publik të pronës së paluajtshme pasuri shoqërore Kombinati i Drurit Ferizaj dhe më pastaj edhe këtë për propozim vendimin për Komitetin Ndërministror të Shëndetit Njerëzor, Shtazor dhe Mjedisor Një Shëndet. Për të parën pra, për pikën e pestë, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka. Konstatojmë që miratohet dhe për të dytën, për Komitetin Ndërministror Një Shëndet, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 7 është shqyrtimi i kërkesës së Agjencisë Kosovare të Privatizimit për kthimin e fondeve të transferuara në buxhetin e Republikës së Kosovës në ndërmarrjen shoqërore Çeliku. Ministria e Financave e Punës dhe Transfereve ka propozuar të aprovohet kërkesa e Agjencisë Kosovare të Privatizimit për kthimin e fondeve të transferuara në buxhet në ndërmarrjen shoqërore Çeliku në shumë prej 6405 eurove, për çfarë e ftoj ministrin Murati që ta marrë fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër. Siç e dini, fondet nga Agjencia e Privatizimit të Kosovës nga shitja të rezultuara nga shitja e aseteve apo ndërmarrjeve shoqërore në të kaluarën janë tërhequr nga qeveria me idenë dhe me mundësinë ligjore, pra që në rast se lindin obligime përgjatë rrugës më pastaj, qeveria qëndron e gatshme pra që të bëjë kthimin e këtyre mjeteve. Dhe tashmë kemi disa raste, pra që mjetet janë tërhequr nga qeveritë e kaluara janë shpenzuar, ndërkaq tani ndërkohë kanë lindur detyrime të reja, pra gjatë proceseve gjyqësore përgjatë likuidimit të këtyre ndërmarrjeve shoqërore dhe që duhet të kthehen. Konkretisht, pra kemi kërkesën e ndërmarrjes shoqërore Çeliku, e cila pra nga AKP ka ardhur në shumën prej 6405 euro, të cilat duhet të transferohen nga thesari në Agjencinë Kosovare të Privatizimit në mënyrë që të mbulohen këto detyrime. Prandaj ju ftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit ministri Murati, do fjalën dikush për diskutim. Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e tetë është shqyrtimi i propozim vendimit për rialokimin e mjeteve në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal për projekte kapitale në përputhje me marrëveshjen e mirëkuptimit të nënshkruar nga ministri dhe kryetari i komunës së Pejës. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka paraqitur propozimin për mbështetje financiare të një projekti në komunën e Pejës në shumë prej 50.000 euro, bazuar në programin komunal për zhvillimin e infrastrukturës socioekonomike dhe bashkëpunimin ndërkomunal. Projekti ka të bëjë me ndërtimin e ndriçimit publik në fshatin Nakëll dhe fshatin Gorazhdec të komunës së Pejës, për çfarë ftoj zëvendësministrin e Administrimit të Pushtetit Lokal, zotëri Abdullah Gjesheviq, që ta merr fjalën. Poštovani premijeru, poštovana zamjenica premijera, poštovani ministri, poštovani zamjenici ministara, Ministarstvo lokalne samouprave na osnovu zakona broj 08L332 o raspodeli budžeta za budžet Republike Kosovo za 2025. godinu, član 14.3 predviđen je opštinski program za razvoj socioekonomske infrastrukture i međuopštinske saradnje. Ovaj program je planiran da podrži opštine u finansiranju projekata na osnovu zahtjeva i potreba opština i kroz transparentan proces definisan jasnim kriterijima. Ovaj poziv je rezultirao podrškom jedne opštine, u ovom slučaju opštine Peć, u ukupnom iznosu od 50.000 eura. U skladu sa procedurama od Ministarstva financija, rada i transfera zatraženo je i dobijeno finansijsko mišljenje. Stoga kako bismo realizovali ove projekte, molimo da preraspodijelite sredstva u iznosu od 50.000 eura sa koda 15633 za tekuću 2025. godinu. Hvala na pažnji. Hvala i vama, zamjenike ministre Gjesheviq. A e do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e nëntë është shqyrtimi i draftit të raportit për funksionimin e sistemit të kontrollit të brendshëm të financave publike në sektorin publik për vitin 2024. Ky draft raport i konsoliduar vjetor pasqyron përmbledhjen e vlerësimeve të kryera për subjekte të sektorit publik, si dhe përmban të gjeturat, konkluzionet dhe rekomandimet për përmirësime të mëtutjeshme, për çfarë ftoj ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zotëri Hekuran Muratin që ta marrë fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër. Pra sot në emër të Ministrisë Financave, Punës dhe Transfereve, në kuadër të obligimit ligjor pra që ky raport të miratohet deri më datën 30 qershor, Kam kënaqësinë të paraqes për shqyrtim dhe miratim raportin vjetor për funksionimin e sistemit të kontrollit të brendshëm të financave publike në sektorin publik për vitin 2024. Raporti ofron një pasqyrë të nivelit zhvillimit, sfidave dhe fushave me prioritet për përmirësim, gjitha komponentet e kontrollit të brendshëm të financave publike. Raporti gjithashtu thekson se subjektet e sektorit publik kanë bërë përparime në krijimin e kushteve për zbatimin e elementeve të sistemit të menaxhimit financiar dhe kontrollit, por ka ende hapësirë për përmirësime të mëtejshme. Ku ndër tjera, pra kërkohet rritje e llogaridhënies menaxheriale dhe përforcim i funksionit të auditimit të brendshëm, si dhe përmirësim i mekanizmave të kontrollit në proceset kyçe financiare dhe të prokurimit. Raporti propozon masa konkrete që synojnë të forcojnë sistemin e kontrollit të brendshëm të financave publike dhe këto përfshijnë përmirësimin e praktikave institucionale për dokumentimin e proceseve të punës, standardizimin e regjistrave të rrezikut, fuqizimin e kapaciteteve njerëzore, zhvillimin e një kornize të fortë të llogaridhënies menaxheriale dhe të tjera. Zbatimi i këtyre rekomandimeve do të ndihmojë në rritjen e transparencës, përmirësimin e qeverisjes dhe forcimin e mbikëqyrjes së fondeve publike, andaj ju ftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit Ministër Murati, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 10 është shqyrtimi i nismës për lidhjen e protokollit ndërmjet Qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Qeverisë së Republikës së Lituanisë për ripranimin e personave pa autorizim. Miratimi në parim i kësaj nisme mes vendit tonë dhe Lituanisë është në frymën e interesave të përbashkëta në kuadër të bashkëpunimit ndërkombëtar. Kjo nismë bëhet me qëllim të lehtësimit të procedurave për identifikimin dhe kthimin e sigurt e të rregullt të personave që nuk i kanë përmbushur kushtet për hyrje ose qëndrim të ligjshëm në territorin e të dy vendeve. E ftoj ministrin e Punëve të Brendshme, zotëri Xhelal Sveçlën, që të merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, e nderuar zëvendëskryeministre, ministra dhe zëvendësministra. Në kuadër të nismave për lidhje të marrëveshjeve ndërkombëtare që Ministria e Punëve të Brendshme i ka si prioritet është edhe bashkëpunimi në fushën e ripranimit me shtetet mike. Në këtë frymë është ndërmarrë edhe nisma për zbatimin e marrëveshjes për lidhjen e protokollit për ripranimin e personave pa autorizim mes shtetit tonë dhe shtetit të Lituanisë. Kjo nismë është në frymën e interesave të përbashkëta në kuadër të bashkëpunimit ndërkombëtar me qëllim të lehtësimit të procedurave për identifikimin dhe kthimin e sigurt dhe të rregullt të personave që nuk i kanë përmbushur kushtet për hyrje ose qëndrim të ligjshëm në territorin e Republikës së Kosovës apo Republikës së Lituanisë. Po ashtu ky protokoll synon të lehtësojë edhe tranzitin e shtetasve të vendeve të treta apo të personave pa shtetësi. Andaj duke marrë në konsideratë rëndësinë e çështjeve që i rregullon ky protokoll, e kërkoj nga ju miratimin në parim të kësaj nisme. Faleminderit. Faleminderit Ministër Sveçla, a do fjalën dikush për diskutim? Ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Dhe në vijim e kemi shqyrtimin e draftit të planit vjetor të statistikave zyrtare për vitin 2026. Të nderuar anëtarë të qeverisë, vendimmarrja e bazuar në të dhëna zyrtare është thelbësore si për hartuesit e politikave zhvillimore ashtu edhe për përdoruesit e tjerë. Në këtë kontekst, roli i Agjencisë së Statistikave të Kosovës është të sigurojë të dhëna të sakta, të besueshme dhe në kohë, duke rritur gamën e indikatorëve dhe duke zbatuar standardet ndërkombëtare në procesin e prodhimit të statistikave. Objektivat e përfshira në planin vjetor të punës për vitin 2026 burojnë nga programi 5 vjeçar i statistikave zyrtare, realizimi i të cilave është i mbështetur në premisën paraprake të shfrytëzimit më të mirë të burimeve njerëzore dhe financiare duke rritur efikasitetin organizativ dhe prodhues. Për më tepër e keni edhe materialin, nëse nuk e do fjalën dikush për diskutim, ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 12 është shqyrtimi i propozim vendimit për emërimin e komisionit ad hoc të pranimit për pozitën e kategorisë së lartë drejtuese, drejtor ekzekutiv në Inspektoriatin e Ministrisë së Shëndetësisë, për çfarë ftoj zëvendësministrin e Drejtësisë, zotëri Blerim Sallahun, që ta marrë fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, e nderuara zëvendëskryeministre, Të nderuar ministra, zëvendësministra, në përputhje me nevojat organizative dhe mbarëvajtjen e punës së Inspektoriatit të Ministrisë së Drejtësisë, si dhe konform dispozitave përkatëse ligjore në fuqi, paraqes para jush për shqyrtim dhe aprovim propozim vendimin për emërimin e Komisionit Ad Hoc për përzgjedhjen e drejtorit ekzekutiv në Inspektoriatin e Ministrisë së Drejtësisë. Propozoj që kryesuesi i këtij komisioni të jetë zoti Naim Gashi, drejtor në Agjencinë e Kosovës për Akreditim, ndërsa anëtarët tjerë janë zonja Venera Çerkini, sekretare e përgjithshme në Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Arsim Tahiri, drejtor i Shërbimit Sprovues të Kosovës, zoti Besart Belegu, ekspert i jashtëm dhe zonja Arta Nuredini, menaxhere e burimeve njerëzore të Ministrisë së Drejtësisë. Inspektoriati i Ministrisë së Drejtësisë ka një rol të rëndësishëm mbikëqyrës të punës së institucioneve korrektuese si dhe drejtorive rajonale sprovuese me qëllim të sigurimit të një sistemi unik të ekzekutimit të sanksioneve penale. Andaj, me respekt kërkoj nga ju që ta votoni propozim vendimin në fjalë. Faleminderit zëvendësministër Sallahu. A e do fjalën dikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Dhe tek të ndryshme kemi një pikë shqyrtimin e propozim vendimit për aprovimin e kërkesës për huamarrje deri në 10 milion euro për Infrakos Shoqëri Aksionare për qëllime të likuiditetit ndërmarrjes, për çfarë e ftoj Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, zotëri Hekuran Murati, që ta merr fjalën. Faleminderit i nderuar kryeministër. Si ministri kemi pranuar kërkesë nga ndërmarrja Shoqëria Aksionare Infrakos për një kredi deri në vlerën 10 milion euro për të siguruar likuiditetin e nevojshëm në mënyrë që të vazhdohet tutje me mbulimin e detyrimeve financiare pra që rrjedhin nga projekti që është në zbatim aktualisht pra rehabilitimi i hekurudhës linja 10 dhe kësisoj pra paraqesim para jush këtë pikë të rendit ditës pra propozim vendimin për miratim në parim pra të kësaj huadhënie, ndërkaq në anën tjetër autorizohet Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve për të shqyrtuar dhe për të negociuar kushtet e marrëveshjes për huadhënie. Faleminderit.